Banka e Shqipërisë në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve dhe me Shoqatën e Bankave i kushton një rëndësi të veçantë edukimit financiar. Edukimi financiar ju shërben të rive në radhë të parë për të gjykuar sa më mirë për organizimin e financave të tyre, për kursimet, për investimet dhe për të përgatitur më mirë për jetën e tyre në të ardhmen. Edukimi financiar gjithashtu do të shërben të edhe shtresave tjera të popullsisë për të pasur një vendimarrje sa më të mirë për investimet dhe kursimet e tyre. Ne e kemi organizuar çdo vit këtë aktivitet, por unë mendoj që këtë vit, sidomos pas krizave që kemi kaluar, edukimi financiar, menaxhimi i parave, menaxhimi i buxheteve bëhet gjithnjë e më i rëndësishëm. Në kurrikulat tona të arsimit parauniversitar, ne e trajtojmë edukimin financiar edhe si lëndë më vete, siç është lënda e ekonomisë, por edhe në tema të ndryshme të integruara në disiplina të ndryshme. Duhet të pranojmë që edukimi financiar, niveli i edukimit financiar tek ne është më i ulës se sa mesatarja e vendeve tjera. Ne ende mbas 50 vjetësh vazhdojmë të themi lek i ri, lek i vjetër dhe vitin e kaluar kemi një vit që kemi një të bashku Bankën e Shqipërisë. Kemi fushat madhe për të ndryshuar këtë mentalitet të reminiscenca të kaluarës, por duket që është mjaft e vështirë. Prandaj është shumë e rëndësishme që edukimin financiar ne ta kemi që në fillesat dhe ku ka më mirë sepse kjo të bëhet që në shkolla, që në fillore dhe në vazhdimësi.